Antari i Forcës Opozitare më të madhe në vend dhe njëherë është ish deputeti demokrat, Igli Cara, në një intervist për Adrianet, ndërton një panoram të plot të aktualitetit politik shqiptar, duke mos anashkaluar situatën me të cilën po përballen qytetarët dursak, që në harkun kohor të 6 muajve u përball me dy momente kritike, tërmetin dhe COVID-19. Duke ju referuar ndërrimit të shpesh të kryebashkiakëve të emëruar dhe jo të zgjedhur, ai e cilëson këtë fakt një shkelje të hapur të kushtetutës. Fatkeqësisht, qyteti Durrësit në këto momente në fakt ndodhet në presionin e fatkeqësive, siç është tërmeti, pandemia dhe më radh, por mbi të gjitha edhe një kolaps ekonomik. Dhe të diskutosh këtë çështje të reformës zgjedhore, faktikisht duhet edhe një diskutimi për sa i përket qytetarëve, sepse temat e rëndësishme për to janë pikërisht temat që kanë lidhje me jetën e tyre, me vështirësitë që ato kanë. Ka shumë familje që akoma nuk janë të sistemuara pas tërmetit, ka shumë familje të cilët nuk kanë marrë akoma ato që quhen paga për riparimet e shtëpive. Kemi gjithashtu pandeminë me COVID-19 që ka sjellë goxha probleme në qytetin e Durrësit, dhe aq më tepër dhe në këtë sezon turistik ku qyteti i Durrësit zakonisht ka rritje ekonomike, vërejmë një vështirësi të madhe si tek biznesi ashtu edhe qytetarët. Dhe të hapësh të temë, sinqerisht ndjehem jo mirë. Nuk ndihemi mirë sepse duam zonë një pjesë politikës dhe duhet të jemi pjesë e zgjidhjes. Por, duke pasur parasysh që për 7 vitesh ne kemi një kryeministër të cilën pjesë të zgjidhjes ti quan pjesë të zgjidhjes të problemeve personale dhe jo të zgjidhjes së problemeve qytetarëve, kjo gjithmonë bëhet më e vështirë. Ndryshimet që po bëhen për reformën zgjedhore janë të rëndësishme sepse këto shërbejnë dhe si ngurtë themeli për ecjen përpara dhe shumë shpejt dhe largimin të këtij kryeministri, që si thash në këto momente të vështira nuk ndodhet pranë gjithë qytetarëve të Shqipërisë, por në veçanti larg qytetarëve të Durrësit. Siç e thoni dhe ju, ne kemi një handicap shumë të madh, ndoshta kemi një shkelje të hapur të kushtetutës me të dyja këmbët, se kemi një kryetar bashkie, e cila është e emëruar në shkelje të plotë me kushtetutën, pra udhëheq një drejtoresh, mund të themi, e kabinetit Rama gjithë qytetin e Durrësit. 5 ditë më parë, Kuvendi i Shqipërisë miratoi marrëveshjen e 5 qershorit për reformën zgjedhore. Pakti u arrit në Këshillin Politik. Por as takordësimi dhe finalizimi i marrëveshjes nuk i ka dhënë fund krizës politike, pasi mazhoranca ka ndërmarrë një nismë të re për të ndryshuar kushtetutën, duke arsyetuar me nevojën e hapjes së sistemit zgjedhor dhe kalimin nga listat e mbyllura në ato të hapura. Qëllimi vërtet i kryeministrit Rama është prishja e koalicioneve dhe jo listat e hapura, nënvizon zoti Cara, i cili vlerëson se çdo ndryshim i kushtetutës duhet të nënshtrohet vullnetit politik dhe të arrihet me konsensus. Gjithmonë do të bëjmë një paralelizëm me historinë. Në këto vite, ndryshimet e mëdha, ndryshimet kushtetuese për sa i përket kodit zgjedhor janë bërë gjithmonë me konsensus plot. Kjo që herët që në fillimet pas 90-s gjithmonë ka pasur një dakordsi. Dhe ishe normale, pavarësisht se kush ishte në pushtet, ishin të majtë të PD-ja apo PS-ja, kishte gjithmonë një konsensus sepse kjo është dhe e mira, sepse të dyja palët, pra të gjithë forcat politike përfaqësojnë vota qytetarësh. Dhe nëse jemi në demokraci, do të thotë që pushteti i qytetarëve është ai që duhet vendosi. Kuptohet e përkthyer e deleguar me votë tek deputetët. Tani kemi një handicap sepse faktikisht ne mund të kemi një numrat të caktuar në parlament, por nuk është përfaqësues. Sepse ato që janë sot në parlament nuk janë të votuar nga shqiptarët, pavarësisht se kanë një mandat ligjor, por është mandat jo moral në mendimin tim, sepse ato gëzojnë votat e opozitës që sot është jashtë parlamentit. Pra në këtë kuptim, opozita e vërtetë dhe ajo me të cilët duhet ulet dhe duhet gjetur dakordësia është kjo opozitë që ne e quajmë jashtë parlamentare në terma, por që normalisht është opozita e vërtetë sepse ajo ka kishte një mandat vote. Në këtë moment duhet të thënë që ndryshimet që po synohen të bëhen janë ndryshime të njëanshme. Janë ndryshime të një kryeministri në hall të madh, një kryeministri do të thojë në ikje, që ka filluar numërimin mbrapsht, por jo për efekt të kodit zgjedhor, por për efekt të qeverisjes mjaft të keqe që ka bërë gjatë këtyre viteve. Në këto 7 vite qytetarët janë dëshmitarë që në asnjë fushë të jetës nuk ka pasur përmirësim me atë që pas 2013-s. Por të kthehemi përsëri tek reforma.
Kemi dëgjuar rreth 2 javë një artikulim për listat e hapura, dhe që Rama e përdori si kalbeteje politike në pikërisht në këtë debat, në diskurs politik dhe qytetar. Doli që ishte një bluff i madh, sepse normalisht listat e hapura ishin një mbulesë për qëllimin e vërtet. Qëllimi i vërtet i Ramës është prishja e koalicionit. Ne kemi tani më shumë vite që koalicionet në Shqipëri kanë qenë të pranishme. Dhe ka dhe një sens logik se duhet të jenë koalicionet, sepse shumë parti rreshtohen në frontin opozitar. Unë do të bëj një sqarim, ndoshta pak teknik edhe për qytetarët, për të kuptuar pse themi që fronti opozitar dhe pse e bën këtë lojë Rama. Kuptohet që në frontin opozitar dihet tani më që është mbi 75% e forcave politike që janë në frontin opozitar kundër kryeministit Rama, që do të thotë nëse do të përkthehen në vota, do të thotë që bëhet një shumic dërmuese për ta përmbysur Ramën. Rama duke ndjerë këtë rrezik, do të prishë pikërisht të front opozitar, duhet të heqë koalicionin. Dhe e thënë në terma teknik, do të thotë që nëse do të përfitoni mandatet deputetësh, 4 apo 5 parti të mëdha, të gjithë partitë e vogla, numri i votuesve të partive të vogla, përkthehet përsëri në mandate edhe për PS-n dhe për PD-n dhe LSI-n me radhë. Pra që do të thotë, Rama merr me pa të drejtë, i ndahet numri mandateve sipas një formule që është e zgjidhur, merr mandate që nuk i takojnë. Pra për të një vote kundër tij. Pikërisht Rama, duke përdorur këtë hile të madhe, pra duke shfaqur gjoja e listat e hapura, don të heqë koalicionin. Tani më që Opozita Bashkuar dhe kryetari i saj Basha doli me një propozim konkret me 100% të listës hapur, tani më Rama ndodhet në vështirësi të madhe. Dhe sepse unë nuk di çfarë argumenti do të përdorë, çfarë alibi do të përdorë për të hequr koalicionin, sepse nuk kemi asnjë argument teknik apo moral për heqjen e koalicionit. Pra, kjo që tham i ka shërbyer, kjo po i shërben vetëm Ramës, për të bërë të mundur në mendimin e ti që të marrë një mandat të tretë. Unë jam i sigur që Rama nuk do të qeverisë më pas zgjedhjeve të ardhshme, jo thjesht për efekt të formulës, por mbi të gjitha sepse qytetarët shqiptar do të dënojnë me votë. Arsyet teknike po përdoren për të finalizuar qëllimin e vërtet. Shpret zoti Cara që sjell në vëmendje Kosovën, duke i hedhur poshtë pretendimet e mazhorancës për lista kilometrike. E rëndësishme për demokratin Durrësak është të arrijen zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ai po mundohet të gjejë arsye teknike dhe shpesh artikulon vetë, por edhe me anë të zëdhënësit të tij gjiknori. Artikulon idenë që koalicionet mund të krijojnë vështirësi në ditën e votimit. Pra, përmendin një listë votimi kilometrike, gjë e cila nuk është e vërtetë, dhe për këtë do ju jap preferencat jo më larg, mos dalin në Europë, po kemi të paktën Kosovën, kur nuk është e vërtetë sepse fleta e votimit do të jetë përsëri siç ishte, një fletë votimi do të jetë, kur përveç partive do të jetë dhe numri i deputetëve që qytetarët kanë drejt të zgjedhin. Kjo është një formulë shumë, por shumë e thjeshtë, të cilët unë nuk shoh asnjë vështirësi për të aplikuar. Gjithashtu, gjiknuri ka përmendur këto ditë dhe faktin e partive fantaz, partive të vogla, të cilët thjesht të rëndojnë situatën. Dhe kjo nuk është vërtet, sepse edhe në raset do të hiqen koalicionit për sëri ato do të jenë të rrështuara. Gjithashtu, ndofta, jemi akoma në kohë, që në qofë se të pakta nuk bëm një mdot votimin elektronik, mund të bëm numrimin elektronik, në qofë se do të thonë që kjo mund të kërjoj një duhet kërkoj një kohë më të madhe për numërimin pas zgjedhjeve. Mund të bëhet përsëri me votim elektronik. Ose mund t'i kthehemi formulave të vjetra, siç është formula e numërimit në përqendra votimi, siç ka qenë dikur me të gjithë përfaqësuesit, janë aproximisht rreth 10 përfaqësues, kur çdo qendër votimi mund ta nxjerrë rezultatin e qendrës saj në kohë reale, edhe ndoshta mund kemi edhe një arritje të madhe, sepse edhe koha e shpalljes rezultatit mund të jetë brenda 10 orëve. Pra që nga momenti i përfundimit, çdo qendër votimi i numëron, dhe kjo mund të ishte edhe një formulë, është e imja personale kjo formulë, por me gjitha, numërimi elektronik do të ishte shumë i vlefsh. Gjithsesi, edhe si kur të vazhdonim me këtë linjë, si që jemi, përsëri, rëndësishëm është që ne të kishim zgjedhje të ndershme, zgjedhje reale, zgjedhje jo të falsifikuara,
zgjedhje jo të kërcënuara dhe mbi të gjitha të kemi një rezultat të drejtë. Pikërisht të shprehet vullneti qytetarëve. Marrëveshja e pesëqeshorit është e përshëndetur, ajo ka përmirësuar disa anë teknike të procesit zgjedhor. Do të thoja ka bërë një hap përpara. Është bërë mirë, por kuptohet që për të garantuar zgjedhjet e ndershme mbi të gjitha duhet vullnet politik. Duhet që Rama të hiqi nga zakoni i tij i vjedhjes. Pra të leja të zanat që ka vite që e përdor. Hajde të ikun pra vjedhjen e votave të shqiptarëve. Rama ka kapur të gjitha pushtetet, deklaron zoti Cara, duke theksuar se mungesa e gjykatës kushtetuese është e papranueshme, ndërsa vlerëson se kryeministri Edi Rama nuk e ka mbështetjen e ndërkombëtarëve, pasi të gjitha raportet tregojnë për mos funksionim të pushteteve. Ky është një problem që ka kohë që artikulohet dhe është real. Dhe për sa i përket Ramës, Rama nuk ka tentuar thjesht të kapi drejtësinë që pothuajse tentoi ta kapi 100%. Por e ka kapur të gjitha pushtetet. Kemi pushtetet lokale që i ka të gjitha dhe i ka kapur në një mënyrë të pandershme, pagar, pra ka fituar pushtetin lokal në gjestin një bashkim në mënyrë të pamoralshme, ka tentuar të kapi drejtësinë, ka tentuar gjithashtu, jemi dëshmitar, ju të medias jeni akoma më të informuar që tentoi me anë të ligjit të medias elektronike të kapi dhe mediat, pra të shmangi të gjithë mediat opozitare të nxirr të jashtë, dhe gjithashtu dhe pushtetet qendrore. Pra në gjithë lojën e tij, ai ka vetëm një qëllim, të qëndrojë në pushtet dhe të prishë pikërisht ato ekuilibër që kemi kaq vite që në një farë mënyrë janë të rregulluar, dhe janë të rregulluar edhe me ligj, me kushtetutë, që është ligji themeltar i joni, dhe edhe ato që janë të shkruar te Ziza me të bardh, Rama synon që t'i kap. Unë do ju jap vetëm të marrim këto raportet e vitit të fundit ose të muajit të fundit. Raportet e Bashkimit Evropian të fushave si të na etiketojnë gjithë si një vend ku trafikohet, jemi vend të trafikut, jemi një vend korrupsioni, jemi një vend ku të drejtat e njerëzit kanë kapsuar, ku e drejta biznesit ose liria e biznesit ka pasur rëndi, apo por të kalim në drejtësi, pastaj jemi ndofta vendi i vetëm në botë të cilin nuk kemi gjykatë kushtetuese. Kjo do të thotë që jemi një vend i cili kemi shkelur pikërisht, kemi hequr një nga kolonat kryesore të ligjmërisë, që është gjykata kushtetuese. Pa përmendur që me dhënat që kam, pothuaj të gjithë gjykatat e apelit janë në kolaps kur kanë mungesë të theksuar të gjyqtarëve, dhe kjo ka ndikuar shumë dhe në raportet ndërkombëtare. Unë nuk di që Rama të ketë mbështetjen ndërkombëtare. Ai vazhdon me teorinë që pushteti, unë jam kryeministër, unë i dua të gjithë pushtetet. A janë normale ndërhyrjet të kushtetut në përgjithësi? Jo, nuk janë normale për argumentin e thjeshtë mbi të gjitha qëllash moral. Ndryshimet kushtetuese janë ndryshime të cilat, sidomos disa rëndësime të rëndësishme, bëhen me referendum. Dhe kjo është dhe e shkruar. Megjithëse edhe ndryshimet e tjera që bëhen me parlament, me votë, do të jenë ndryshime të cilat normalisht shprehin vullnetin e të gjithë palëve, dhe aq më tepër duhet një dekurci e madhe me gjithë opozitës, sepse nuk mund të bësh ndryshime kushtetuese në një moment të tillë, dhe ti bësh ndryshime thjesht dhe vetëm për të marrë një mandat, se një politikan, aq më tepër siç e mban vetëm një lider i madh, Rama, duhet të ketë parasysh që ky vend, do të jetojë edhe pas tij. Dhe duhet ketë disa, nuk duhet kryojë precedent të cilën të kryojnë trazira dhe kryojnë prishje e ekulibri të me pasoja në jetën e qytetarëve. Sepse në qëse do të trajtonim kushtetutën si një fletore shënimesh, kur shuan me gomë dhe si të lebërdisi, kjo është gabim i rëndë. Ai ndofta Rama akoma mendon që kushtetuta i takon kryeministrit, por nuk është vërtet. Duhet kemi parasysh që në demokraci pushtetet janë të ndara. Ai është kryeministër për pushtetin ekzekutiv, por nuk mund të jetë kryeministër për gjykatat, për pushtetin lokal, për mediat dhe për çdo gjë tjetër. Zoti Cara thekson se kjo qeveri është larg interesave të qytetarëve, ku nuk përjashtohen as ata dursak. Një nga treguesit më domethënës është largimi masiv i shqiptarëve nga vendi.
Përfaqësimin në kuvend si deputet, e cilëson si përgjegjësi të madhe, dhe nënvizon që nëse do të rikthehej si deputeti i qarkut të Durrësit, do të ushtronte presion për zgjidhjen e problematikave. Ndërkaq, ai tërheq vëmendjen deputetëve socialistë të ngrenë zërin për mënyrën se si po qeveriset bashkia e Durrësit. Përfaqësimi në parlament është një përgjegjësi e madhe. Dhe në këto momente të vështira, nëse do të isha në parlament, me dia do bëjnë një presion të madh për qytetin tim. Një qytet i cili normalisht duket i gjynjëzuar, por pikërisht për ato arsye që i thash dhe pak më parë, kemi kaluar një tërmet shumë të fortë, ku mira familje janë në rrugë, kemi edhe pandemin, dhe aq më tepër kemi një biznes, kur pothuaj se janë të gjithë të falimentuar. Dhe nuk mjafton kjo, por dhe politikat e qeverisë janë politikat të dhunës, politikat të gjobave, politikat si thua të rënimit të biznesëve. E kam bërë dhe diku tjetër një thirrje për deputetët, kolegët e mi socialistë dhe të vazhdoj derisa të kemë mundësi që deputetët socialistë mund të flasin më shumë për qytetin. Unë kam respekt për to. Për anën profesionale, e kam thënë herë tjetër, dhe për integritetin e tyre, por nuk mund të rrim pa folur për qytetin e tyre në këtë moment të vështirë. Rama është në hikje, por qyteti jonë do të jetoj gjatë. Kemi nevojë për mbështetje, pse jo dhe për një kuptim dhe ndërmjet palëve. Nuk do ta kisha të vështirë nëse do të isha në parlament të ulesha edhe me deputetët socialistë, siç e kemi bërë edhe herë tjetër, për të rregulluar pikërisht qytetin tonë. Nuk ka pse qytetarët e Durrësit të vuajnë sëmundjen e një njeriu që është megaloman, që është midia do të thojë edhe frikacak dhe shpeshherë lëvizjet që i bën për efekt të frikës që ka, për frikës votës dhe kërkon të sundoj në pafundësi. Kjo është ajo çfarë mund të them dhe një gjë duhet t'ju garantoj që opozita, shpeshherë opozita sulmohet në faktin që nuk po bën gjë. Duhet të kërkoj një mjekuptim të qytetarëve. Kemi ardhur në një sistem që quhet demokraci ku mbi gjitha themeli i çdo gjëje është vota. Do ishte shumë e thjeshtë të bënim luftë, por kjo nuk do të ishte e vlefshme. E vlefshme do të jetë nëse ne se politika mbi gjitha është edhe art kompromisi, siç është edhe një debati politik, siç është edhe një luftë politike në thonjza, por kurse si nuk duhet të ketë pasojë për qytetarët. Është mbi gjitha një luftë idesh, një luftë politike, është një luftë mirë qeverisësh, kush qeverisë më mirë, por nuk duhet të kthehet në luftë një njeriu. Është gabim i madh nëse do ta mendojmë që kjo është luftë njerëzish. Thjesht të Ramës apo në mendimin tim, opozita ka bërë detyrën siç i takon, ka bërë denoncime të përditshme, ndoshta edhe 2-3 në ditë për keq qeverisjen, ka goditur dhe në gjykatë dhe kudo, biles në gjykatë ndërkombëtare çdo akt të dërmuar nga keq qeveri. Në mendimin tim, ja ka arritur në përgjithësi sepse rezultatet kanë qenë pozitive. Tani nga ngjelet një betejë ajo e largimit Ramës, e largimit me votë. Partia Demokratike nuk është parti e revolucioneve, se jemi parti të cilët erdhëm në pushtet në vitin 90 dhe erdhëm me votë. Dhe do të vim përsëri me votë, me atë çfarë ne do t'i prezantojmë qytetarëve të Durrësit dhe çfarë do t'i ofrojmë qytetarëve të Durrësit. Ish deputeti që ka përfaqësuar Durrësin për disa vite në parlament, shpreh besimin se kjo betejë do të fitohet nga opozita pasi ngrihet mbi një kaos të drejtë. Ndërsa ai cilëson 7 vitet e qeverisjes së të majtëve si më të këqijin të 30 viteve demokraci, pasi është vrarë armja. Pra ju e shikoni opozitën fituese në zgjedhjet e ardhshme? Jo se janë pjesë opozitës, por sepse mendoj që opozita, edhe jo për efekt të rotacionit që thonë disa, që thjesht ka ardhur koha e rotacionit, se ka kaluar 8 vjet. Jo, unë mendoj që ka dy shtylla kryesore ardhja opozitës për shtet. Mbi gjitha është e asaj çfarë ofron. Ne kemi një plan të qartë ekonomik, të cilën shpresojmë që ta rrim në zbatim shumë shpejt dhe të sjellë rimëkëmbjen ekonomike, pra të largojë të kthejmë qetësinë, të kthejmë rendin, të kthejmë ekonominë, të kthejmë drejtësinë. Dhe këto janë baza që
atë numër të madh që kemi çdo vit që ikin sipas statet qeverisë mbi 50-60 mijë qytetarë që ikin jashtë, të paktën të frenojmë dhe këtë hemorragji të shqiptarëve që të jetojnë më mirë në Shqipëri. Jam i sigurt dhe jo vetëm për këto që thash, për programet që ka opozita, por mbi gjitha dhe në këto 7 vite unë nuk mendoj që mund të ketë një qytetar që mund të votoj Ramën për këtë çfarë ka bërë. Gjithmonë, ai që është në pushtet hipotekën kryesore ku kërkon vota është ajo çfarë ai ka bërë. Kuptohet dhe për atë çfarë do të bëjë. Por nëse do t'i kthehemi këtyre 7 viteve, unë këtyre 7 viteve do të quaj 7 vitet më të pa diskutim, më të këqija të 30 viteve të demokracisë, po mbi të gjitha na kanë bërë një regres mbi të gjitha në për të ardhmen, na kanë vrarë të ardhmen. Nëse do të flasim pastaj për qytetin e Durrësit, qyteti i Durrësit nuk është zgjoditur thjesht nga qeverisja e Ramës, por kemi pasur një qeverisje shumë të keqe, shkatërruese për qytetin e Durrësit dhe nga zoti Dako, por dhe nga pasardhësit e tij. Ndërkohë, ditën e sotme, lideri demokrat Lulzim Basha ka zhvilluar një takim me ambasadorin e Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe, ku është folur për ndryshimet kushtetuese dhe reformën zgjedhore.